Më bje limito. Egla. Unë nuk e di ku i kam rënë, sepse ka disa ditë që mundohet me zorë të krijoj një gjë më të madhe se ç'është dukur, ç'është parë këtu. Por me qënë se më ka humbur durimi, dikush më pyeti nga gocat para 2-3 ditësh, më tha, a e prisi që Romeo të zgjidhte ose atë erdhi keq diçka e tillë. Francesca. Normal. Dhe ju përgjigja që jo, sepse nuk ka sigurisht që nuk kam krijuar pritshmëri sepse nuk kam krijuar pritshmëritë e Romeo. Sepse? Sepse të krijosh pritshmëritë e këtu duhet të jesh vërtet shumë. Po, pra, po. Kam rënë nga dina një, po. Jashtë. Hajde, vazhdo. Hajde, gënjeçi. Dhe por më vjen keq për zgjedhjen e tij sepse është personi që ka uluritur më së shumti për disa vlera, të cilat janë respekti, pasuri xhan, mbrojtja, vlerësimi, ku di unë. Dhe ishte rasti i tij, rasti i tij. E kam treguar më parë. E kam treguar më parë. Edhe për kode zgjedhjeje, qoftë edhe për gjëra falso si ti mund të bësh, se bëj kur. Nuk ishte rasti i tij. Nuk e bëj kur. Të çonte në vend, ca vlera më në cilat ai beson. Të ktheja nderin se the aty o zemra. Dhe të ktheja nderin më po për këtë rondi për nderë, njëri nderesh. Njëri nderes sa xhi për këtë rondi e the aty nderin. Ça nderi më ke bërë Egla? Le të flasi Romeo se Se deri atë ledion, kjo gjë mua më duket jo teatr, por më duket një teatr i shëmtuar për ekzistencën këtu në shtëpi. Këtu thuhet të kam xhane edhe këtej shplaj nga rrobat, për mendimin tim, çfarë shikoj këtu brenda dhe mua më vjen zor. Fol për veten, realisht, mua më vjen zor. Fol për veten. Që të futem në një debat qoftë deti ndaj ora, nuk dua të fare në plan. Fol për veten. Një sekond, për veten tim apo flas me Niko. Atëherë, pas primit që shkoj, ne patëm një debat me Gracianon, pas një pas një pislëgu që u hodh këtu. Nuk dua të flas për këtë. Dhe Egla i thotë Gracianos e ke gabim. Jo, është skem tash. Është skem. Prit, më lit të flas. Dhe pas zgjedhjes që Egla bëri, un kam qeshuar çdo gjë me Eglën, e nuk kisha në plan që të merresh akur. Nuk ndodh që un merresha më me Eglën. I kërkova falje publike mbi të gjitha dhe Egla si të kërkova unë falje për një gjë që s'kisha bërë. Po vetëm për një situatë, vetëm për ekzistencën këtu në shtëpi. Dhe unë e kuptoj këtë teatrin që bën kjo, nuk e diskutoj fare. Jap të drejtë Gracianos, nuk do të thotë se të hodha. Të lutem lit flas. Dhe pas atij primi, i tha, "Çfarë është kjo skema? Ua, miku situata." Të lutem lit të flas. Çfarë është kjo skema? Çfarë është kjo skema që po bën ju? Ti Romeo filloi. Ti se meriton finalen, ti e 1-0, ti e pa shtyllë kurizore, filloj të ofendonte me ofendime. Je patetik, më, Romeo. Kur shfletë për patetizm, për viktimizim, Romeo, zim, ta lutem më mbroni, se të ndihem si matë se lagur, ta një të lutem. Me pak fjarë. Dhe, më lita shpjegoj, Ledion, dhe, më ngjesin e nesër, unë i them Eglës për fix për atë fjalë që tha nuk e meriton, dhe po ma bëj një refren në vesh, më mirë mos të më kish zgjedh kur o dhase, më shmëndër. Do kisha bërë shumë mirë, po. Më mirë mos kish zgjedh kur. Tu i faleminderit. Që më zgjodhi mua dhe Edin për interesat e veta. Tu i faleminderit. Për interesat e veta se s'është meri. Interesa që jeri. Më lidhë flanove, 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 ti mirë të zdigur flet. Mua, kjo grua, më bën ofendimet nga më të rënda. Po të nga që nuk i bëhen një buri, për mendimi tim. Nuk i bëhen, mo, shko në limite, mo. Degradon situata. Dhe, më thot, ka tre ditë që më thot, nuk e meriton, je zero, nuk e meriton, je zero. Dhe i skejtë dolë, që. Patë gotës bën, prit. Ja, ma tha prap, është grua, i lejohet a thot, sepse është i grua. Dhe, prit, dhe, kur vjen pyetja, kush e meriton, si mund të zgjedh ty që ti ke 3 ditë që më thua nuk e meriton? Që ti më ma përmend atë gjën si nder, si mund të zgjedh ty? Vetën tate. Si mund për të qenë nuk i bëj gjërat e gla? Nuk i bëj gjërat. Je tubërcit. Po. Si e faqe? Siç i bën ti? Nuk i bëj gjërat për interes, nuk i bëj gjërat ashtu siç i ndjej. E megjithatë dhe megjithatë zgjedhja ishte jote. Dhe pasi më tha, unë nuk merrem me ty, ju lutem. Pasi më tha, unë nuk merrem me ty. Unë bëj debat me Gracianon. Kjo mbron nga Gracianon dhe sulmon mua me anë Gracianon. Sepse e kishe shantazhuar Gracianon. Vi komentet aty, me anë Gracianon sulmon po prap mua. Dhe zgjohet në mëngjes më thot ti je i pa burr dhe ti nuk e këllqe. Tani si mund t'ja tregoj unë burrërin një gruaje këtu brenda? Ha pra si. Si. Tregoja si vetë burrërin një gruaje. Vesa i lesaj. Kalon po prap te familja, jo te familja, po te trungu. Si mund t'ja tregoj Arber?
Tja tregoj vetes, jo një gruaje. Këllqet? E para. Kjo hapuk e jo, përmë këllqet, jo, si mund tja... Këllqet, fizikisht më thot. Jo, jo, pyetja jote ishte si mund tja tregoj burrin. Përvecë me dukat. Vetes së vet, jo, jo grave. Arber, vetes si tregojt burrëria. Si mund tja tregoj, Arber? Ledion. Këtë lutem kontestualizoj bisedën, mos u bëj dhe ti sigurisht, si... Ledion, unë kam një përshtypje për marrëdhënien e këtyre të dyve. Kanë qenë po Egla dhe Romeo që të njëjtën marrëdhënie që nuk shkonin mirë patën edhe përpara se sa Egla të nominonte Heidin dhe Romeon. Patjetër. Dhe unë stova aty. Po. Yes. Tani unë mendoj që deri diku Egla ka të drejtë që pret një lloj respekti nga Romeo e cila lidhet me një fjalë që Romeo ka thonë edhe pak kohë më parë ku Eglën mbase e shikonte si lojtare më të fortë se sa vetja brenda shtëpisës. Brenda shtëpisë. Dhe me të drejtë, ajo thot unë e zgjodha këtë, kur mund zgjidhja dy njerëz të tjerë dhe sigurisht që për faktin që përzgjodhi dy njerëz, do të thotë që me këto dy njerëz ishte e përfshirë emocionalisht, për sa kohë asnjëri nuk dëmtoheshe nga ai nominim. Kështu që me të drejtë ngriti një pretendim që po tipses më zgjedh mua dhe unë duhet të them që Egla në marrëdhënie me Romeon më shumë se sa me fjalë, foli me vepër, bëri një akt. Kështu që situata nuk ka ndonjë ndryshim, nuk ka ndonjë ndryshim shumë të madh. Po, por edhe që nga krau tjetër të zgjedhësh Julin kur që prej fillimit të këtij programi ke pasur përplasjet më të mëdha me të. Po, tjetër. Sikur po ima ka thënë gjithë. Nuk shkon tani, o ke hallse, më falni më shumë, çfarë thoni? Ose ke smurtita më. Kjo tetë për çafon tetë vrem marr. Ta marrë me buçkë, buçi vërtet, mos vërtet. Pra, në një anë, nëse thuaj që Eglën e shikoi lojtare mbase më të fortë se vetja dhe duaj Julin, tani ose ke frikë që Egla të të vijë në finale se vjen ta mendosh që është më e fortë se ti dhe e quan Julin më të dobët dhe do Julin, por që ajo ka një lloj të drejtë në të veten, midis dy njerëzve që për disa tërherë edhe kanë pasur debate tashpra, por edhe janë pajtuar, me të drejt mund të pretendon të atë që pretendoj dhe që u mërzit. Ori? Unë mbaj mend që nga fillimi deri tani është zakonisht shumë situata ku në fakt ka qenë Romeo, ai ishte në një farë mënyrë ka dalë në krah Eglës pa çka debateve apo ofendimeve që janë dhënë dhe absolutisht që ky rast më kujton çike të mbën edhe që është rastin e para disa primeve që diskutuam pse më zgjodhën të tretën. Kështu që edhe Romeo nuk është se nuk e ka bër një farë sjellje. Kur u mor vesh e vërteta e nominimit për finalen që Egla kishte zgjedhur Romeon dhe Heidin, teksa Romeo kërkonte falje, Egla tha unë s'e kam bër për ty, s'kam nevojë për faljen tënde, s'ta kam bër për nder fare, e kam menduar. Dhe në këtë situatë ku përzgjedhja e Romeos vinte thjesht për një lojë, mendoj që mund të ishte rasti edhe që të tregonte ai njëherë një natë të veten se u bë nami. Okej. Okay. Po nuk më duket ndonjë çudi shumë e madhe që të pretendosh. Dhe unë këtë orë, dhe unë ori, unë këtë gjinë e kam thënë te tualeti, sigurisht që ajo e meritoni, kam thënë, dhe Julit, edhe Hedit, se mos të zemra jam dakord me Arbrin, faleminderit. Jam dakord me Arbrin, më vjen keq. Dhe këtë që do vinte një natë që ti do ishe dakord me Arbrin, s'do i kishe marr mendja, po erdhi, erdhi më në fund. Erdhi kjo natë. Dhe Arbër, dhe Arbër. Unë të cilë e kanë thënë dhe tualetet kemi qënë bashkë, sigurisht unë e shikoj e në finale, se është absurd e mos të shikoj, do gënjeja, po mos të thoja. Po në momentin që kjo ta përmënda atë që Sinder, njerë sot nuk e bëra për ty, e bëra për vete, për të kuptuar publiku. Për të kuptuar unë situatën me Heidin, me publikun. Pastaj thot që e bëra për ty duhet jesh falendërues. Pastaj të thot ta bëra ndere dhe duhet ta kthesh. Pastaj thot e meriton. Pastaj thot nuk e meriton. Pastaj të ofendon, të tregon këllëqet, burërin. Tani çfarë do bëj unë? Çfarë? Çfarë do bëj unë? Tani mua unë dua të pyes vërtet. Çfarë çfarë bën? Unë dua të pyes vërtet. Respekti dhe vlera të kshu janë. Po mos ti nuk e jo, nuk kam. Nuk kam. Ne ty degradon gjëja zero. Ke drejt. Po Lali, po Lali. Në momentin që një grua mua më përmend këllëqet. Si t'ja tregojun që kam këllqe? Atëre, një sekond. A keni një mikrofon? A keni një mikrofon të lutem? Ç'a do bëj? Albinako është në studio, është i pari që ka përmendur këllqet në këtë edicion në raport me ty. Albinako, si t'ja tregoj Romeo
këllqet eglës. Atëherë, unë do thoja që një burr nuk është aq burr që në momentin që emri i tij nuk del nga buzët e një gruaje. Kështu që në momentin që Romeo, apo emri Romeo, s'del shpesh nga goja e eglës, unë mendoj që është burr dhe ka këllqe. E more vesh Romeo. Je i kënaqur me përgjigjen. Okej, Heidi, Heidi. Jo, atëherë, unë doja me than pikërisht këtë, na boni namin kur Romeo e shpëtoi të tretën me një ë, dhe unë deri diku dhe mund ta kuptoj se krenaria ke parasysh na bën gjithmonë këto thot digniteti, mos më shpëto fare, dhe mund ta kuptoj logikën, se gjithmonë mundohem të futem në mendjen e eglës. Dhe tani që ndroj situata dhe mas gjithë gjërave... Dhe i mund të tregon të që... Që ta e bërë që të mirë njoja, nuk e bërë. Të lutë, Mika. That's all. Mas një herë të jo, ju zgjodha me nda shapin nga shëqeri dhe pastaj ti ndave dhe pastaj a jështë zero, pa mund, pastaj unë jam zero. Në dhëmë të rëfimit, ledionit dhe publikut. Pra pa qëfar prisi edhi që të të shpëton. Po fakti është, dhe të tash, dhe se s'ka dalë në klip, se kemi fol në dhëmë. Plut, pëse s'me lena që jësë po flasë kur, pëse më flasë tivër? I zgjodha, këtë të zgjedhur i finalisti i parë. Po ti qëfar, nuk e njefë Romeon, sepse ajo me bonë, kur fletë, unë edhe prap ta kuptoj logikën. A, njofë, njofë. Jo, shiko, se unë e puta ta lashë në nësit. Këtë drejtë. Por nuk funksionon këshu gjithë njerëzit. Pa një duhet të mbaj një variantë, ore. Pashëndrushëria absolute, që ka të rëguar që tek pjesa e suitës. I herë është këtej, një herë është anej, një herë jam zero, unë një herë zero, a i një herë zero, kjo dhe... Ajo që s'me përqenë dhe më ka ika i qefi në më thënë fare me kuptu, edhe se për ca gjyra unë të rjafër se të kuptoj. A më e mbronë? Ca gjyra, po normal për kur duhet, duhet. Dhe se nuk do e bëjt djerët një i gabim që s'fusem ka thënë e si e fut për... Kur e shof një person të ngarkuar duhet futemi gjithë, jo vetëm unë. Gjithmonë e mbronë. Dhe, tani kjo pa shëndrushmëria mua nuk më përqenë se s'po e kuptoj kë kam për para, sepse njerë thot jo dhe ndaj shabin nga shëqeri, dhe një herë... Dhe nuk më përqenë fare, dhe si që më kemë suar dhe ti, dignitetit, më mirë mos të zgjedhësh fare këto njerës, më mirë mos më zgjedhë fare mua për shumë personalisht, dhe... Unë do e bëja prapa të zgjedhë. Po, ke bërë vëratrin të në moje, ke thënë analisë tjetër, edhe ka një përshtypje, ka dhe në analisë tjetër, se nuk është me i majtë anën vërtet, po mundohem të flasë në mënyrë shumë të tofët, shumë me ekuilibër. Cili ndo ka për para, do i thot fjallën e funit, edhe si kur e kërkon, si që ka kërkuar debatin edhe me mua, nuk bëhet këshu me gjithë. Debatin me ty? Kur thua ndaj shabi ka shëgjeri, ndaj njerëzit, ndaj qëfar ka për njerëzit për ty, dhe me që je, ka që bravo, me bo ekuilibër dhe me ditë mirë njojen dhe mos mirë njojen, ndaj njerëzit edhe bohë dhe ti mirë njoje, majmen gjërat e mira, ke pas majmen gjitha situatat e gla. Okej, jo, realisht dhe... Ti përgjigjen pak pak. Doja një përgjigje në studio, brate, po s'mu da një përgjigje. E para, më falj, një sekund tani, po si more s'ta dhamë përgjigjen, atë erdi përgjigjen nga Albi. A, ishe nga Albi, do me thënë si janë burë, më dhe për Albi. Kështë i bja? Albi, a, okej, mi zbjesë. Po, Arbri ta shpigoj, pra, ta shpigoj që Egla ka folur me vepra dhe mbase... Me vepra, po unë ka fol nga dita një me vepra për Eglin këtu. Po, mi më për ty, për Arbrin ke folur... Ka fol nga dita një me vepra, unë jam të qerë për Eglin këtu. Romeo, kam bërë të takime shumë të forta jashtë edhe ma kanë mush me një që e burë. Jo, ma qali dhe ka, po keni qim ju nga studio që keni thënë, mo. Me rasi me meritoni, mo, qa po thoni, mo. Po të do përsërisim të njëta gjëra. Të njëta gjëra të përsërisim. Dhe në momentin përmendimi tim që muhabeti i shkon në ato nivele, në ato nivele që janë skandaloze, të përmëndet veshaj, leshaj, të hyjet me trunk familjar, përmendimi tim së është normal. Edhe me këllqë. Edhe me këllqë. Oke, dakor, Egla, përgjigju bashkë. Faleminderit. E para bashkë, unë debat me ty nuk kërkoj dhe nuk do kërkoj. E dyta, të thash dje që ti gjithmonë e më tepër e zhytë këtë djalin. Jo, nuk duhet t'jem fare këtu në mesë në meroni me njëra tjetër në gali. Unë duhet t'jem mesë t'jem. Ti di si është aji. Meroni, doni, flisni. Duhet t'a trajtoj si... Flisni. Qfarë? No, mos e këtë situatë. E di si është aji dhe...
ti e një, ai nuk mendon në logjik lojës, ai mendon është i vërtet. A, ai është i vërtetari, ke drejtë, ke ka marruar se ti e ka marruar vetë titullin, harrova. Nuk të flas me logjik, Egla, nuk të flas me sesi, me këtë rrugë vetë, faleminderit. Të flas vërtet me logjik. Dhe ti në momentin që më dua të dëshmoj të kuptoj kuptim. Shumë mirë. Unë dietë ndalova që ti të flasësh me logjik, sepse ti nuk e akses ai që thujet zero pa atë, jet zero, je kështu. 700 milion ofendime dhe se shef fare që tjetrin po e masakron. Shumë mirë. Ka që shumë thjesht. Presi Egla të më kërkoj falje për peshën që më ka lënë. I hypon buba të xhixhat në momentin pres të më kërkoj falje për baltën në kuriz. Të mbaroj pak. Po është teatër apo ikse më hape bardhë. Teatër, është teatër i shpif, rolë dion, është teatër, rolë dion. Ja, Romeo ndes që është më bën për çeshur dhe tani më pas drejtën. Sillja e tij, ai duket sikur do me mishë me shpirt ndihet pa futrogon. Ndjen para se ke afër një person që ndjen para atij për atë çka bër. Në logjikën njerëzore, dinjitetin e më thejtë thash gjërat veti të cilat i përmënde pak më parë, një njëri unë të paktën, në këtë zgjedhje që e i pati në dorë për një loj të bënte, po këtë tradit që më thoi, gjigande, se nuk është zgjedhje avantaj nga studio, më është loj, nuk është avantaj nga studio, kur më është dhënë avantaj, të kam zgjedhë ty të parë, më, që më thoi, më, që më thoi, më, është falsitet, o totalisht, është falsitet, është për politja për situatë, është për politja, është për politja, tjetër i treti. A, të se intereson fare. Për sa i përket, nominimit të juve dyve, arsyen, unë ja kam thënë, letonit nga të marë të timit të ndërë me ndërë, më jenë të reziti, më, zeri në duha me ndërë, që më thua ti, më? O Romeo, një moment ati qërë, më bu. Emrin të, emrin ati, se të skandal që njëri nga ju, nuk dhash të dyve mundësin gjithësësi që njëri nga ju të ishte finalisti. Si ishte kjo ajo që në the? Tjerë duke më thënë, dava shakë nga shikjeri, ti e zero, unë fakt du vetën tim, dhe Romeo Stas, e dashura ime, dhe ty gjithashtu të them, njeriu është qëfar bën, jo qëfar të tonë. Po pra të ishke këtë tre ditë që në ashtë plan, nga ashtë plan nga rokë, këtë tre ditë, këtë tre ditë, dhe kash, dhe kash, këtë tre ditë, e dhe ja pra, një muri, e të rini, zbuat se aty zë më ime, kreu një të rinë, jo me mu zgërdi, mos të zini për mua, Me mund çfarë, me mund çfarë. Me Graciano, provoj pa qëndrueshmëri, sepse kur ai plasja të bombën, që për mua është gabim, nuk është gabim fare. Ti, mirë, ti e para po hap syt boj edhe me sken, hap syt. E para thash që ishte një gjë të hiku situata nga dora. Jo, mershim. Jo, sepse Graciano tha që kishte shantazhuar dhe erdhi kishte shantazhuar vetë. E di kur jam futur unë për Graciano, pa qëndrueshmëria, digniteti, njerëzilloku, e di kur jam futur unë për Gracianon, kur Graciano tha që ky e kishte shantazhuar me rrethin e miqve jashtë. E kishte shantazhuar, po ti e pa fytyrë. Po ti e pa fytyrë. Ti vete mbron. E glaskom mbron mua te Graciano, gjendet pa situatë, futet te Graciano qillon mua. Duket pa shtur. Është turp. Romeo për mua. Po kjo është turp. Nuk më bën as ngrot, as ftohtë. Romeo është në finale, takzoj. Është në finale, më të e fitohtë. Është facë, është facitet, më. Është facitet total, më. Eriola, kishe diçka në lidhje me këtë? Nuk kisha një koment me thënë drejtën. Egla, kur e zgjodhi të dytën, të tretën, i tha Romeo do kishe qenë më i nderuar dhe më me dinitet të mos më zgjidhje fare. Sigurisht. Tani nuk e zgjedh fare, domethënë me pasi unë, pasi unë, pasi unë, pasi unë kam zgjedhur. Harron ç'a thotë Bejela, dhe ç'a po në dalë. Ta di për borx, do ta mos ka gjë për fare se na i shpifën ai zonë nga unda po i. Ikse kjo po bank të po i, ikse ma shpifën ai zonë. Ç'a vlera mo të kam vrojt nga dita një. Kisha vetëm një nga cvim se teksa po i dëgjoja. Gatsmin për kë? Jo, gatsmin për askë, përgjithsi. Duken fiks, kur i shoh, sidomos kur debatojnë, duken si një ëndër e keqe, kupton? Gjithë natën kur flen dashurohen, kur zgjohen urren. Kështu më duhet marrëdhënia. Kush me kë? Eglës me Romeo dhe Eglës me Heidi. Me të dy. Me Romeo. Dëgjoj, mund të. Okej. Kjo ngas plan më. Po Juli. Atëherë, unë mendoj se kjo situata e kësaj treshës ka dy anë, një të dukshme, një të padukshme. Ajo e dukshmja është që në fakt që është e vërteta me veprime ka tregu ky i pari që ka shpëtuar atë. Pastaj kjo i ka kthyer në derën duke i nominuar për finale. Po kjo është e dukshmja. Ajo e padukshmja është loja që këta po luajnë me njëri tjetrin. Kush këta? Në raport me ta çoj deri në fund. Ta çoj deri në fund. Teori konspirative. Loja që po luajnë me njëri tjetrin është një treshe që po i funksionon ndoshta Eglës dhe të treve bashk, sepse ju ishit dëshmitar tani që Egla i tha
Bacit që unë nuk kam asnjë debat me ty. Ndërkohë, sigurisht që s'kam asnjë debat. Të lutem. Mbas nominimit për në finale, Egla është kthyer dhe i ka thënë Bacit, unë dua që ti të më heqësh nga kurrizi, një thesë me majdanoz, një thesë me majdanoz, të lutem. Po pres. Një thesë me majdanoz që ma ke vënë padrejtësisht. Po. Tashi, ose Eglës i shijon ky majdanoz, jo, nuk më shijon, ose ta po bëj një lojë që nuk po të bëj të veçantë. Pra, kur një lojë treshe që të bëj si kur zije, bëj si kur duhet dhe janë dakord me orin, që ka një gjë që shkon këtu. Jo, është mardonja që kemi, Julje. Por për publikun duhet jemi më të qartë. Nuk është mardonja e dërveshur, si që është me ty, si që është me këtë. Bëj si kur zije, sepse edhe në zjedin e kësaj lojë që thjesht një lojë thjesht jo, iniciuar nga Lori Kafe dhe vllai Mark. Besoje ose jo, është një marrëdhënie qytetare. Të lutem me glas, të dhëm me vërtetë, të dhëm. Pra është një teatër që Romeo e shtyp me një dorë që i thotë ti si je finaliste, po me dorën tjetër ngre Heidi dhe i thotë je finaliste. Ti përgjigjen pak Juli të lutem. Pra, kuja ka ku që është final, ku e tha? Po sepse duke mos e zgjedh te jo finalistet, ti i thua që je finaliste. Po ka njerëz që pra, përmendimi ka një rakordim në treshe. Ka një rakordim në treshe që duket sikur zihen dhe duket sikur duhet pastaj bëhet dhe zgjidhet me çfarë. Okej. Shpëtoi njëri tjetër për dijen e Julit. Ama gjëra që duken jam rregull. Njerëzit mund të kenë edhe përplasje në mënyrë qytetare. Mos prisni se kjo do të bëhet një zgjedh praktikë. Për hir të kësaj loje sprit dhe interesa ja për lar që të shitje si kjo i ka për vetes. Edhe pse në dukje loja e Lori Cafe, pra sfida e Lori Cafe që vllai madhë ju dha duke i si e pa rezikshme, në fakt, gjithmonë në Big Brother, Darda e ka bishtin mbrapa. Si që dhe e folëm, Romeo si finalisti i parë zgjodhi dy banorët që i mendonë në finale, pra Meritonin dhe Julin. Heidi zgjodhi dy banorët që nuk ishe në finale, pra Francesca dhe Gracianon. Dhe tre banorët e mbetur, Egla, Ariola dhe Roza, ishin në grupin e tyre. Grupi fitues, si që dhe jeni vënë në djeni, do të kishte një avantaj. Ndërsa grupet humse, do të kishin një dizavantaj. Kështu pra, grupi i Romeos, Meritonit dhe Julit janë fitues, që do thot janë imun. Romeo po e po se është finalist. Të gjithë të tjerët do të shkojnë në këto qaste në një televotim. Ne do të hapim zyrtarisht televotimin mes Heidit, Franceskës, Gracianos, Eglës dhe Eriolës. Hapim televotimin. Pyetja është kë doni të shpëtoni, sepse njëri prej tyre do të lërë që sonte shtëpin. Keni shumë pa kohë për të votuar, kështu që votoni, kë doni të shpëtoni edhe njëherë mes Heidit, Franceskës, Gracianos, Eglës dhe Eriolës.